Kajtje? Krimilit. I krimilit? Po. Krimilit, krimilit? Ko bërim dhe të krejve shumë ato, e për që ata ja kanë lovë shotit e amnin krimir. A, krimir! La hi liv ta sa dosh, për të banesa, ja? Për shëndajt. Ju jene? Valdeti. Valdeti? Ko, ko mos i edhe ti i detit i ulqinit? Qasë? Ja, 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 ja. I kajtje? Krimilit. I krimilit? Po. Krimilit, krimilit? Krimirit. Krimirit, ko, ko, ko s'pa s'ka një? Ku omë i kjo ven? I komunë Lipjanit. Ah, ka, ka, pe Lipjani dreqit, ha. Ma se keni nga të fabrikën e pulav. Ja s'kejna fabrikë pulav. Qa t'u ka do krimilat pëllat t'asht në ashtini qa t'i? Ja, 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 ja. Me qka mirësh? Unë e punoj ka pak, qështo me ploka, granit për merë. Oke, sot ke doan Prishtin për qep? Jo, pi punës. Pi punës, edhe drejten shesh? Drejte shpija. E, mos ga bëma lidi i martum? Po. Unë e pak ma herët kam thonë, ka ndalë a kulloret e vjerave, a kullore me liman. Ato njerë që dojnë më martu kësoj vere, kanë me bleka një a kullore me liman më tërqeth para se më martu, sepse a janë a kullore vjerës. Që nusja mos më tërqeth ku që kanë shpe ku dashe vjerën, mi arë krejës, po eshe a kulloren e hanë, nëse se ha a kulloren. Ato që dojnë më martu kësoj vere. Që zë dë vjerën, e le vjerën që shtonë dore ma a kulloren a e shkri, dhe me thonë, shkaj, se dë nusën. Nëse ha dje që ka me hangër ta një jetën me një lukë me ta. E vërtejtë. A këmë gjithë mirë? E vërtejtë. E krimil, krimir. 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 Ko, ko drejtë që do... Jo, me shka... Ko është taj vend? Me shka mirë taj vend? Vend me bujtë se i... A ka krimila aty shumë? Ja, në ka. Ato ka bërim dhe të krejve shumë ato, e për që ata ja kanë lovë shotit e amnin krimir. A, krimir! Unë e keshe krimil të hangë që dreqnet, ja, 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 për që ata dhe ishe asesh, mos janë të morë, këksh në konë të morë gabim. Ja, ja, ja. E, faliminderi që ishe pjesë jona, e ju i në afër Lipjanit, apo komune Lipjanit? Po, komune Lipjanit, po në Lipjan banaj. Oke, okay. Ba ti thuj praj Lipjanit, jam jo i krimirit, ja, ja, ja. E i Trishtove. Sëm që pesh, atë nuk për mu s'ka rëndë. Jetën banis? Po, po. Me lift a pa lift? Ja, me lift. Me lift, a valoj ka shka pëtë kam. Cëllin katë? Gjashtin. O, sa mirë, e të rost njeri hypë, të e të rost katin e gjasht, qënë për fjetë, pa asë një loj fjale. Shumë e vërë. Mu kanë shkallë dhe pa uzatet me kaj shijen, a me dikën, jo dy lafe, jo dikën, qëto me lift shkën, ajte, po sa shumë kini për paru ju Lipjani. Ja, ja, shkën me lift. Ja, na u këpotëm në kam vëlla, me ado liftin se kena pas që ty be kam qeft me hip, hip shif mi a gjejlanit lift, shta për pecat e posht, së një gjojsh mi. Kam qeft me hip edhe në lift, po ba di hava liftin së për gjoj, na pa lifti. Ka lifta ka sa dush, po dësh me këshyrë se ka lifta sa dush. Ja, vëlla hi lifta sa dush, po të banesa ja. Trujzoti e faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Trujzoti. E ju të dashur me që mos e ndroni asesi, sepse me gjona të mira, me gjona interesante vina përmes ekranit shtëpitë juaja dhe bëhemi mish të përjetshëm. Dikterti tek personaliteti tjetër, mirëmbeçi. Hajde me neve.